Partia Demokratike është rikthyer këtë të diel tek denoncimi i saj për fshehjen e të vdekurve nga koronavirusi. Selia Blu ka bërë hulumtime në të vetme bashki që vazhdon të kontrolloj në Shkodër. Sipas Bartë Spahis, qeveria ka deklaruar numër më të ulët viktimash, duke e krahasuar këtë me çregjistrimet e të vdekurve që janë bërë në regjistrin e gjendjes civile. Sipas të dhënave që Ministria e Shëndetësisë jep çdo ditë me zë dhe figurë, në qarkun Shkodër me 5 bashkitë e tij, Shkodër, Malci e Madhe, Vaujdejes, Puk e Fusharës, kanë humbur jetën 62 persona për shkak të COVID-19. Vetëm bashkia Shkodër ka të regjistruar në zyrat e saj të gjendjes civile 80 persona që kanë humbur jetën për shkak të COVID-19. Pra, nga nisja e pandemisë deri në fund të muajit nëntor, në bashkinë Shkodër, pa llogaritur 4 bashkitë e tjera të qarkut, janë regjistruar 80 vdekje COVID nga 62 që raporton qeveria për të gjithë qarkun. Ish deputeti demokrat akuzoi prokurorin se prej 3 javësh po hesht në mënyrë të pajustifikuar. Dështimi i Edi Ramës mund të mbulohet përkohësisht nga prokuroria, por njerëzit e din të vërtetën. Njerëzit e din që ndihma e qeverisë mungon, që testet mungojnë, që personeli mjekësor nuk është i mjaftueshëm, që masat nuk u morën në kohë, që me jetën dhe shëndetin e njerëzve Edi Rama ka bërë dhe vazhdon të bëj propagandë. Bartë Spahia shprehu në emër të opozitës solidaritet dhe mbështetje për ekipin mjekësor dhe kërkoi që qytetarët të zbatojnë masat parandaluese.